Live nga studiot e Top Channel, Dancing with the Stars. Fituese e çmimeve të Top Fest performon për ju Besa. Gjitha po kështu është kur bën muzikë të bukur. E shijon pa fund ti vetë dhe këtë pastaj e shijojmë edhe gjithë ne të tjerët. Ishim të gjithë duke kërcyer, duke kënduar bashkë me ty. Ju përgëzoj shumë, keni bërë produksion shumë të bukur. E përshtes shumë produksionin dhe shijojmë sa më shumë suksese konkurrentëve. Ti je shumë e bukur. Faleminderit shumë. Me që më të fakt se konkurrentët, unë do të lë të shpëtosh pa të bërë pyetjen. Cilin nga konkurrentët mbështet ti këtu në Dancing with the Stars? Nuk e di pse mendoja që do ma bëj një pyetje të tillë. Dhe thoja, ok, do them Islin. Islin? Pasaj do them... Së shën ka vetëm një, ok. Jo, prej. Ok. Do them takova Sara Hoxhën. Aha. Dhe, shiko, është mrekullueshme. Edhe nga anë tjetër edhe po vinë pak e skeqë, se ku shikon njerëz që nuk janë mësuar me skenën. Por, ti po bëj për Ledionin dhe për Irini Shiriakon. Oh, Ledionin dhe Irini Shiriakon. Okej, na i themi emrat e tu.
Unë gjithsesi dua të falenderoj pa fund për këtë performancë që na solle këtu live sonte në Dancing with the Stars, edhe ti vazhdon akoma na sjell muzikë shumë të bukur gjithmonë. Edhe kënga jote e fundit, si Kalama, vazhdon të jetë prej javësh në krye të klasifikimit në Top Awards. Faleminderit shumë. Faleminderit. Është kënaqësi për mua që isha këtu sonte. Faleminderit që më patët. Faleminderit. Për të jeni mbështetur me Duart Rokita shumë të fort. Faleminderit. Faleminderit. Hej, unë jam Bora Zemani. Për të ndjekur më shumë video nga Dancing with the Stars, klikoni në linkun këtu dhe mos harroni bëni subscribe në YouTube kanalin e Top Channel.